vizita ka për qëllim rritjen e bashkëpunimit, kuqizimin e bashkëpunimit në ndërsjellë mes ministrisë edhe Komitetit Olimpik. Ashtu si që tha presidenti, diskutuan për shumë tema, ndër këto edhe për hapësirat ku i zhvillon aktivitetet Komitetit Olimpik i Kosovës dhe nevojën për hapësira të reja, për hapësira më të mëdha. Dhe në këtë drejtim besoj që do të dakordohemi bashkërisht që shohim mundësit në vitin 2019, me që jemi edhe në fazën e hartimit të buxhetit për vitin 2019. Gjithashtu jemi pajtu bashkërisht që të ftojmë gjitha federatat që të mbajnë kuvendet e tyre, me që antarësimi i sporteve tona në mekanizma ndërkombëtar të sportit me do e mas kërkon edhe harmonizimin edhe të statuteve dhe dokumenteve tjera edhe akteve tjera normative të koordinohen edhe me dokumentet ndërkombëtare, mënyrë që të kemi një harmonizim të plot të dokumentacionit sportiv edhe me ato të mekanizma ndërkombëtar. Është një lajmë i mirë edhe vizita ime sot këtu, sepse koinciden edhe me një lajmë ndërkombëtar që vjen nga UEFA për certifikimin e stadiumit Fadili Vogli, edhe kjo ka qenë kuadrë të shqetsimeve tona ditore gjatë kohës sa ekzekutoi projekti, dhe është një moment i mirë që edhe infrastruktura sportive dalë nga dalë ka fillu të plotësohet si pas kërkesave ndërkombëtare, edhe pse infrastruktura sportive është larga saj që do tjetë për shak se sportet të na edhe sportistet edhe ata individual po dhe sportet kolektive kanë shënu rezultateve kove të funit, por në esë institucione na do të që të krijojmë kushte më të mira. Temat ishin edhe shumë të qarta, do të të diskutuam për harmonizimin e regulloreve, për kategorizimin e sporteve, por edhe regulloreve tjera që kemë filluar të mbështetemi financiarisht nga Ministria për Kulturën dhe Sport në përmjet memorandumeve, por në bazë të kritereve që janë përpiluar nga Komiteti Olimpik i Kosovës në bashkëpunim me Ministrinë për Kulturë, Rini dhe Sport, dhe gjatë implementimit janë parë disa të meta të cilat Komiteti Olimpik i Kosovës falë lejes e ministrit ka marë për sipër që ti përpunoj ato të gjetura dhe pastaj në takim të përbashkët midis këtyre dy institucioneve ti harmonizojnë të gjitha këto regulore dhe këto në vitin e ashëm të bëhet një përmirësim e gjitha regulorëve dhe përsërit bëhet ndarja mjetëve në bazë të këtyre kriterëve. Që ndërkombëtarizimi i sportit ka hapë detyra të mëdha para nesh dhe për realizimin e objektivave strategjike që i ka Komiteti Olimpik, këtë duhet ta bëjmë me njerëz dhe Komiteti Olimpik tani më i ka 7 të punësuar, por nevojat janë dyfish më të mëdhaja, kështu që domosdoshmërisht paraqitet nevoja për zgjerim të hapësirave dhe shpresojmë se në një të ardhme të afërt të qejmë edhe do e bëjmë edhe këtë zgjidhje.